Ky emision mundsohet nga Vala. Zona Zotri, mirë se vini dhe mirë se ju gjej, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës këtu në KlanKosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, dojmë bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim, ja cilat ishin zhvillimet kryesore që e shënuan ditën. Kryeministri Isa Mustafa paralajmëroi kthimin e votimit të amendamenteve kushtetuese për speciale në kuvend. Mustafa tha se do të kërkojë edhe mbështetjen e opozitës kur foli në Akademinë përkujtimore për betejën e Logjës. Mëngjesin e sotëm është djegur prona e një familje katolike në Lapushnik të Drenasit të lënduar nuk ka ndërkohë dëmët materiale konsiderueshme, nuk dihet nëse është zjarrvënie qëllimshme ose aksidentale. Lidhja Demokratike e Kosovës sot zgjedh kryesinë e re, Këshilli i Përgjithshëm i këtij subjekti politik. Veç më ka nisur takimin e demokratizimit i partive politike, sot është tema analizës në emision. Jemi bashkë me Artan, Muhaxhiri dhe Petrit Zogaj. Shkrumb e hi, kështu familja Sopi e gjeti vendbanimin e tyre në fshatin Lapushnik të Drenasit. Për fat mirë nuk ka të lënduar, por dëmet materiale janë të mëdha. Nuk dihet nëse është zjarrvënie e qëllimshme ose aksidentale. Arjeta Draga i ka qëndruar sot në Lapushnik, ajo na sjell detajet. Tymis është ndalur ende. Asgjë nuk ka shpëtuar në njërin nga shtëpitë e Sopëve të Lapushnikut, pasi kësaj i hyri flaka të hënën në mëngjes, kur të gjithë anëtarët e kësaj familje po flinin në shtëpinë tjetër. Tentimi për ta shuar bëri që njëri nga ta edhe të lëndohet lehtë. Drejtë me thonë rreth orës 4 kom vrejt një fashë zhurme, po ju kom e di sot madhe dhe jam që dhomën këtu. Edhe më dal jashtë kur pesha një dritë këtu, nuk kisha në fakallëz dikush në far bataria diçka, e poshtë është të dik diçka. E pastaj do të mbrana kësaj pjesë është drejtare. E kom njoftuar më një herë vllavin, domethënë të tjerë, dhe kemi ndërprej sigurisat. Në familjen Sopi nuk po duan të komentojnë se nga u shkaktua zjarri. Ata këtë punë po ja lënë hetuesisë. Realisht na s'puna me bë gisht për kërkojna. Me kërkan nuk jemi keq. Këtë punë ka hetuesia, mirret me këtë punë. Janë instancat më të larta që mirren me këtë punë, na s'puna me sugjeru ose me drejtu gisht në kërkan, sepse ne një herë për herë na nuk kemi dyshuar ose nuk e dim kush ka mujt me bo. Por duke qenë se zjarri ishte i madh, zjarrfikësit nuk ja dolën të shpëtojnë shtëpinë. Distanca është pak e lartë. Te ushqimi kazhë sidomos është pak vështirësi me dho maksimumin për me lokalizu zjarrin, kështu që pak diçka ka pështu podrumin një pjesë. Për të parë nga afër dëmet, doli edhe kryetari i Drenasit Nejat Demaku. Duke qenë se ngjarja ndodhi pak kohë pas protestave të komunitetit musliman në Lapushnik, e familja Sopi i takojnë atij katolik, Demaku luti që kjo të mos keq interpretohet. Po asesi nuk guxojmë të thotë se pa i prit rezultate përfundimtare që ne të paragjykojmë në atë se që është raportuar ca media që ka qenë sulm ose jo. Shkak se është mund të jetë të thotë edhe jo etike edhe jo profesionale. Përderisa nuk jepet përgjigje përfundimtare, do thotë edhe shkaqet nga institucionet përgjegjëse. Familja Sopi numëron gjithsej 20 antar që zyrtarisht i përkasin komunitetit katolik, por ata mohojnë se kanë pasur ndonjëherë telashe me dikë, shkaku i besimit të tyre. Ndërkohë ka patur edhe një reagim zyrtar të policisë së Kosovës më lidhur me situatën në vendbanimin e familjes Sopi në Lapushnik të Drenasit. E aty thuhet se pas ndërmarrjes së veprimeve hetimore si dhe ekzaminimeve të nevojshme me qëllim ndriçimin e rrethanave të këtij rasti, si dhe pas veprimeve të zyrtarëve për hetimin e shkaqeve të zjarrit nga ana e ekspertëve kompetent, është konstatuar përfundimisht se zjarri është shkaktuar nga faktori rrymë, respektivisht nga një kablo e rrymës se objekti të djegur dhe nuk bëhet fjalë për zjarrvëmje të qëllimshme, pra është sqarimi përfundimtar pra i raportit të policisë së Kosovës. E në Prishtinë një person është gjendur pa shenja jete rreth orës 8 të mëngjesit të sotëm në lagjën Ulpiana të kryeqytetit. Policia njoftoi se me të marrë informatën ka dalë në vendin e ngjarjes
ku në rrugën Imzot Nik Prela e ka hasur një trup të shtrirë. Më pas aty kanë dalë gjitha njësitë e nevojshme policore të mbështetura nga njësiti rajonal për hetimin e krimeve, si dhe njësitet e tjera për ekzaminimin të vendngjarjes, ku është konfirmuar se bëhet fjalë për viktimën mashkull me inicialet EA 55 vjeç. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes, ndërsa pas konsultimit me prokurorin kujdestar, trupi pa jetë i viktimës është dërguar për obduksion për të mësuar më pas shkakun e vdekjes. Tani për tani, rasti konsiderohet si vdekje e dyshimt. Në vazhdim do të ndrojmë temë të informacionit dhe flasim për deklaratën e kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa, i cili paralajmëroi kthimin e votimit të amendamenteve që i hapin rrugë themelimit të gjykatës speciale edhe një herë në kuvendin e Kosovës. Mustafa tha se do të kërkojë edhe mbështetjen e subjekteve politike opozitare kur mori pjesë dhe kur foli në Akademinë Përkujdimore për betejën e logjës të organizuar në patronatin e tij këtu në Prishtinë. Le të ndjekim kronikën në vazhdim. Me një minutë heshtje po i nderon heronjt. Kështu kryeministri i Kosovës Isa Mustafa po respekton dëshmorët e brigadës së tretë të rrafshit të Dugagjinit, Rustem Bruqin, Lumni Surdullin e Enver Alajn. Por në Akademinë Përkujtimore kushtuar luftarëve të lirisë të rënë në betejën e logjës, Mustafa nuk e la pa përmendur gjykatën speciale. Sot po këta miq që na ndihmojnë të arrinim lirinë e synuar shekuj me radhë, na inkurajojnë ballafaqohemi vetë me aktet e ligat që mund të ketë kryer ndonjë individ, që dëshmojmë se jemi dend dhe taft për të vënë drejtësi, pa marrë parasysh se sa dhimbshme mund të jetë kjo drejtësi për secilin prej nesh. Veç themelimit të gjykatës ndërkombëtare, Mustafa tha se drejtësisë mbetet edhe një obligim tjetër. Veç kërkesës për të zbardhur rastet për cilat angazhohet drejtësia ndërkombëtare, ne kemi përbërsh të zbardhim gjitha vrasjet politike pas luftës. Këtu a kemi bërsh viktimave, a kemi bërsh familjarve të tyre, a kemi bërsh bashkëluftarve të tyre dhe ja kemi bërsh Kosovës. E për drejtësinë këtu foli edhe përfaqësuesi familjeve të këtyre dëshmorëve. Sipas Yl Bruqit, gjykata speciale duhet të formohet. Sa grupe individësh të pushtetit të Kosovës, vend kabine të parë arushme, që krimet të papara, do si të tim projtojnë të delohen nëse s'mund të delohen në një gjykatë në dore, do më të duhet të bëjnë për një gjykatë përkohëtare. Mustafa po ashtu bëri të ditur se po negociohet që amandamentet kushtetuese për themelimin e speciales të kthehen në kuvend për të votuar. Ne po punojmë tani që të bashkërëndisim, të bisedojmë me deputetët dhe me grupe parlamentare në mënyrë që të riprocedojmë nga qeveria e Republikës Kosovës. Natyrisht unë s'mund të flas sot për ditë apo për datën kur do të riprocedojmë, mirë po do ta bashkërëndisim gjithë këtë në qeveri dhe me kuvendin. Për çështjen e gjykatës speciale, Mustafa tha se do të bisedohet edhe me partitë opozitare, pasi siç vlerësoi ai, themelimi i gjykatës speciale mbetet përgjegjësia e kuvendit të Kosovës. Të dashur motra e vëllezër, të nderuar bashkëqytetar, të nderuar familje të dëshmorëve. Hilmi Ashari, zyrtarisht është ombudspersoni i ri i Kosovës, ai sot mori detyrën nga Sami Kurteshi, tani më pararendësi i tij. Cilat janë prioritetet e avokatit të ri të popullit? I ndjekim nëpërmjet kësaj kronike të përgatitur nga Dibrani Strefi. Sami Kurteshi e pati ditën e fundit në funksionin e avokatit të popullit. Këtë të hënë, ai edhe zyrtarisht ja dorëzoi detyrën Hilmi Asharit, që pak ditë më parë u votua nga deputetët e Kuvendit të Kosovës si ombudsperson i ri. E pasi përfunduar me këtë ceremoni, Ashari e Kurteshi dolën në një konferencë për media. Ky i fundit tha se gjatë mandatit të tij u bën një punë e madhe. Në përgjithësi mund të them se një institucion kam arrit më shumë se ato që kam premtuar, sigurisht më pak se ajo që kam menduar. Po idealet nuk janë ato që arrihen, po janë ato që synohen. E pasardhësi i Kurteshit foli për sfidat që e presin. Ngritja e besimit qytetarëve në institucionin e avokatit të popullit dhe fuqizimi i rekomandimeve të avokatit të popullit, sepse veç jemi në demokraci të re dhe sigurisht se avokatët e popullit në këto situata kanë këto vështirësi. Por Ashari nuk preferoi të flasë për një betejë që Kurteshi kishte nisur me gjykatën kushtetuese e presidentën e vendit. Është avokati i popullit
zoti Kurteshi, ai që në farë mënyre është përgjegjës për qëndrimet e tij, qëndrimet e institucioneve të avokatit popullit që zoti Kurteshi ka përfaqësuar deri në këtë moment. Kështu që nëse ngrihen shqetësime të tjera dhe është vazhdimsi i saj, sigurisht se avokati i popullit do duhet dalë me qëndrimet vetë. Pak fjalë për këtë rast tha edhe vetë protagonisti kryesor i polemikave me gjykatën kushtetuese rreth emërimit të 3 gjykatësve ndërkombëtar në këtë gjykatë. As është fitu, as është humbë. Ky ka qenë një rast prej mbi 12.000 rasteve me cilat ne jemi marrë. Kështu që unë mendoj se kishte më qenë një reduktim shumë i madh, humbje edhe fitim, sepse asgjë nuk është personale. Sami Kurteshit, mandati i avokatit të popullit, i kishte skaduar në qershor të vitit të kaluar. Ai qëndroi në këtë post deri më tani, pasi që një kohë ky post nuk u plotësua për shkak të ngërçit politik e më pas për shkak se kuvendi dështoi të zgjidhë ombudspersonin e ri. Në vazhdim flasim për subjektin politik Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila sot ka mbledhur Këshillin e Përgjithshëm të partisë, u ka zgjedhur edhe kryesinë e re pra të LDK-s, ndërkohë që nuk është zyrtarizuar ende lista e kryesisë, është gazeta Blic, e cila ka sjellur pak momente më parë emrat e anëtarëve të ri të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ajo që ndoqëm në transmetim nga këto pamjet e arkivit, Vjosa Osmani nuk është pjesë e kryesisë së re. Në kryesinë e re janë Agim Veliu, Haki Rugova, Lutfi Aziri, Ismet Beqiri, Sabri Hamiti, Muharrem Sfarqa, Gazmend Muhaxhiri, Vlora Dumoshi, Skënder Hyseni, Sokol Haliti, Arban Abrashi, Kujtim Shala, Imri Ahmeti, Abdullah Hoti, Naser Osmani, Lutfi Zharku, Rita Hajzeri, Besa Gashi dhe Anton Quni janë emrat e kryesisë së re të Lidhjes Demokratike të Kosovës, publikuar pak momente më parë nga gazeta Blic, ndërkohë që bëhet e ditur se do ka patur edhe votime për nënkryetar, megjithatë mbetet ta konfirmojmë një gjë të tillë, cilët janë nënkryetarët e ri, do të jenë ata të vjetrit, pra do të jetë Haki Rugova, do të jetë Lutfi Haziri mbase, ose jo, do e konfirmojmë gjatë këtij emisioni, por për demokratizimin e partive politike me theks veçantë tek Lidhja Demokratike e Kosovës, por edhe tek Aleanca për Armërinë e Kosovës, e cila pak ditë më parë pati zgjedhjet e brendshme, do diskutojmë sot në studion e Infomagazinës, pas pak me Petrit Zogajn dhe Artan Muhaxhirit, me njerë pas një shkputje të vogël publicitare. Qëndroni edhe më tutje me ne. Tashmë është e konfirmuar, Haki Rugova, Lutfi Haziri, Agim Veliu janë nënkryetarët e ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zgjedhur sot nga kryesia e cila u zgjodh nga Këshilli i Përgjithshëm, Ismet Beqiri, i palëkundshëm në pozitën e sekretarit të përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra Ismet Beqiri vazhdon të jetë sekretari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, por në pozitën e nënkryetarit mungon një emër, mungon emri i Sabri Hamitit, nënkryetarit të deri tanishëm pra të këtij subjekti politik, një lajm që pak momente më parë arrita ta konfirmoj. Jo vetëm për Lidhjen Demokratike të Kosovës, por edhe për aleancën e subjektit politike tjera do flasim sot në studion e Infomagazinës, natyrisht me një fokus të veçantë tek Lidhja Demokratike e Kosovës, duke ditur që kemi një zhvillim të ri, pra takimi i Këshillit të Përgjithshëm, ku është vendosur për emrat pra të kryesisë dhe të nënkryetarëve e të sekretarit. Debatojmë sot me Artan Muhaxhiri nga kraji i majt, analist politik. Zoti Muhaxhiri, kënaqësi t'ju kem në studio. Faleminderit për ftesën. Dhe Petrit Zogaj, po ashtu analist politik nga kraji i djathtë, zoti Zogaj, kënaqësi t'ju kem edhe juve këtu. Faleminderit për ftesën. E nisim me juve, zoti Muhaxhiri, nuk e di nëse ju bën përshtypje emrat e ri të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, emrat publikuara më parë, nuk ka shumë prurje, por mungon emri i zotit Arben Gashi, i zotit Vjosa Osmani dhe i gjithë atyre rebelve në Lidhje Demokratike të Kosovës më herët. Emrat e Agim Veliut, Haki Rugovës, Lutfi Azirit, Ismet Beqirit, Sabri Hamidin e kemi, por kemi prurje të reja, Muharrem Sfarqa, kryetari i Ferizajt, Gazmend Muhaxhiri, kryetari i PES, Vlora Dumoshi, Skënder Hysenin e kemi, Sokol Haliti, kryetarin e Vitis e kemi 3, Arban Abrashin dhe Kujtim Shalën. Po që kishë me thonë Markesi, kronike një vendimit paralajmëruar edhe ka qenë krejtësisht e pritur sepse
që nga kuvendi u pa që zoti Mustafa ka në plan që të udhëheq me një dorë të hekurt edhe nuk ka asnjë kompromis me kundërshtarët e tij. Kjo u dëshmua edhe sot, edhe për fat keq është edhe një vazhdimsi e sjelljes liderëve të partive politike në Kosovë, të cilët janë alergjik ndaj të gjithë atyre që nuk janë përkrahës të 100% ndaj tyre, edhe që menjëherë tentojnë që ta krijojnë një klan, një lob, një rreth, një qark të ushtarëve të dëgjueshëm në mënyrë që të udhëheqin, në mënyrë të udhëheqin pas një kritik, pas në mënyrë autoritare, në mënyrë individuale, dhe në fakt kjo u dëshmua edhe sot, sepse shihet edhe nga emrat e njerëzve të rinj, këta janë disa janë bile dhe bashkëpunëtor të ngushtë të zotit Mustafa që një kohë gjatë. Emra të ri, nëse nuk gaboj, Rita Ajzera nuk ka qenë në kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Anton Çuni po ashtu nuk ka qenë, Besa Gashi, nuk kam informacione për të. Është emri Arban Abrashit, i cili futet në kryesi, pra kujtim Shalës, Sokol Haliti, kryetari i Vitis, Vlora Dumoshi, bashkëpunëtore e zotit Mustafa, Muharrem Sfarqa, kryetari i Ferizajt, e Gazmetashi. I cili e përkrahu në mënyrë të jashtëzakonshme gjatë kuvendit, edhe Muhaxhiri e përkrahu në mënyrë pas një dilemë, kështu që është një lloj shpërblimi për përkrahjen që ja kanë njëjtë. E keni pritur që do i lë jashtë rebelët, po quaj rebelët të Musojza? Absolutisht, zoti Mustafa është rregullues një person i cili vërtet nuk e ka as minimumin e durimit për njerëz që e kundërshtojnë, edhe kur ata njerëz janë ta zëmë disa prej tyre që pothuajse ky veti ka kriju, siç është Arben Gashi, i cili fillimet e karrierës së tij politike ja ka borxh përkrahjes madhe nga zoti Mustafa, por me disa kundërshtime, tash ai nuk është, por është një sjellje tipike e një lideri zakonshëm kosovar, i cili vërtet synon që ta krijojë një ushtri të vetën brenda partisë. Lënia anash e zonjës Osmani, zotit Gashi, zërave tjerë, cilët kundërshtuan edhe në zgjedhjen e zotit Mustafa, është humbje për Lidhjen Demokratike të Kosovës, është një humbje shansit për zotit Mustafa, realisht që ta shtri dorën e pajtimit, që të dëshmoj leadership, që të inkorporoj edhe ata në organe partijake, me qëllim që të dëshmoj një unitet të këtij subjekti politik, zotit Zogaj. Para punës, besoj që një lider politik, edhe një kryesi ose një këshill i përgjithshëm, kryesinë e voton duke aluduar që ajo kryesi do të ndikojë që elektorati të mirëmbahet ose të rritet. Rrjedhimisht, kjo çfarë ka vendosur këshilli i përgjithshëm, pra ka besuar që këta janë emrat, cilët mund ta mirëmbajnë elektoratin, potencialisht do ta rrisin. Mirë po besoj që ka dy gjëra që nuk shkojnë këtu. Para punës, pavarësisht që është në qeveri ose jo, një subjekt politik ku është konfirmuar kryetari i partisë, që është problematike që pastaj të fillojnë procedurat e shkarkimit të tij, përpos në rastet jashtëzakonshme, ish dashur që të paktën të ketë dy elemente brenda vetë kryesisë. Në një që pikërisht rebelët pikërisht rebelët cilët kanë qenë rebel, sepse nuk janë rebel deri në pikë të fundit, sepse pajtohen me Isa Mustafën në disa çështje, pra pajtohen me liderin e tyre. T'i fusë gjithsesi në kryesi duke kalkuluar që ata numër nuk do t'i prishin punë edhe në vendime, sepse mund të ketë njerëz të dëgjueshëm brenda kryesisë. Një edhe dyta, një kryesi e re që do të thotë nga viti 2015 deri në vitin 2019 do të jetë për 4 vjet, do të udhëheqë LDK-n, do duhet përfshinte edhe gra. Nga 19 antar sa ka tash sa e parë që ka kryesia e LDK-s e re, ka vetëm 3 gra, për të cilat një votues inteligjent besoj do ta merrte si mesazh që LDK-ja nuk është shumë e orientuar nga 50% i votës potenciale që është në Republikën e Kosovës, që janë gratë. Pra në këtë hapën besoj që LDK ka bërë 2 gabime, cilat votuesi pra i mirë informuar do ta ndeshkonte në cilat do palëzite që do të mbashin me një periudhë shumë të të rikujtojmë se zonja Saçia ka qenë nënkryetare e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe nuk e kemi zonjën Saçia as në kryesi. Po, nuk e kemi as në kryesi dhe i kemi 3 nënkryetare. Duket se do angazhohet në diplomaci,
në zyrën e Kosovës në Njujork, një lajm i tillë është i konfirmuar, por megjithatë nuk ka nënkryetare. E para, po, kemi 3 nënkryetarë, cilët nuk janë gra, pra praktikisht kryetari dhe 3 nënkryetarë, 4 kryetarë, 4 personat kyst të partisë, asnjëri nuk është Ese do duhet ta marrim edhe shkresën zyrtare nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Por po flasim me këto informacionet parësore që i kemi. Po sigurisht këto që u publikuan, pra. Dhe kjo është një gabim i madh, besoj, për vetë liderin, se lideri nuk është hakmarrës, lideri është gjithëpërfshirës, dhe në fakt lideri do duhet të pajtojë në heshtje më shumë me kundërshtarët se sa me ata që i bëjnë rrafsh për ta themi kështu hap taze për politika që ndërmerr, sepse nga kundërshtarët mund të kuptoj për politika që ai është duke udhëhequr si duhet ose jo. Pra unë besoj që janë gabime për të cilat elektorati, megjithëse ka një elektorat konservator LDK-ja, mund të ndëshkohet sepse qëllimi i partisë nuk është që vetëm ta mirëmbaj atë që e ka pasur, mirë po ta zgjeroj. Mesazhi i parë pra është që LDK-ja nuk pranon zëra të ndryshëm që mund të jenë kohë pas kohë, dhe e dyta, mesazhi i dytë, që është goxha shumë i dëmshëm për të, nuk pranon ose ka një mendim konservativ për angazhimin e gruas në politikë, pra për zgjerimin e mundësive që gratë jenë pjesë e vendimare, sepse kryesia është organi më rëndësishëm në vendimarrje të politika auditore të përditshme. Po ju bën shumë përshtypje mungesa e grave në kryesi dhe në pozitat e nënkryetare, por apo ju bën përshtypje emrat tjerë, kur jemi tek nënkryetarët, nuk e kemi zotin Hamiti si nënkryetar për herë të parë të Lidhjes Demokratike të Kosovës sipas këtyre informatave. Tviaziri kthehet në këtë pozicion, në pozitën e nënkryetarit, Agim Veliu i pa diskutuar. Aspekti tjetër që i çdash të theksohet, përgjithsisht ne kemi një organizim primitiv të partive politike. Nëse deri në momentin ku erdhëm në studio, një analizë shumë e thjeshtë është që secili kryetar partie bazën e votës së tij e ka nga vjen. Pra, imagjinoni se ku është katandisur një subjekt politik, ku për shkak të prejardhjes së një kryetari të tanishëm, vota më shumë të vjen nga ai rajon. Në këtë rast kemi dy tabore, dy bastione ma specifike, kemi Istogun, që është prejardhja e Zotit Rugova, dhe kemi nënkryetarin aty, dhe kemi Llapin me Podojevën, që po ashtu kemi nënkryetar ku vjen edhe Zoti Mustafa. Pra është një farë organizimi klanor, familjar, primitiv, i cili subjektin politik nuk e karakterizon. Subjektet normale politike, sepse politika në kupton që është një farë emancipimi shoqëror, emancipimi është kundra këtij farë klanizimi të politikës ditore. Dhe kjo besoj që është reflektuese edhe në pjesën tjetër të anëtarëve të kryesisë. Kam një reagim nga zoti Yusmet Kureziu, i cili po na ndjek në këtë momente, pra drejtori i KDI-s, kjo kryesi nuk ofron asgjë dhe për më tepër do ngjante një kryesi që udhëheq një deg sesa një kryesi që udhëheq një subjekt politik, është reagimi i tij. Ndërkohë reagimet nuk kanë të ndalër, e kam edhe një reagim tjetër, po them negativ, nga dikush që është brenda kuvendit të Republikës Kosovës, pjesë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, thotë shumica e anëtarëve të kryesisë nuk kanë arrit të bëhen as deputet për disa herë, me radhë duke komentuar emrat e ri. Zoti Muhaxhiri. Po, kjo është një vërtetim i asaj tezës se në partitë tona nuk ka as pak meritokraci, nuk ka as pak normalitet, nuk ka as pak hapësirë për një mobilitet ku suksesi vlerësohet, dështimi ndërshkohet, edhe kështu. Pra, këtu janë se ne kemi pa tazëm edhe në bazë përvojës, e kemi pa një kohë gjatë PDK-ja ka qenë në opozit, edhe nuk ka pas asnjë ndryshim kështu të rëndësishëm. Tash që LDK-ja ishte në opozit, nuk kishte ndonjë ndryshim substancial. Keni AK-n e cila për një kohë të konsiderueshme është në opozit, prap nuk ka ndryshim. Do thotë nuk është ndonjë dallim mes të qenit pozit apo opozit, është një rumbullakim apo një mbyllje
hermetike brenda partive politike. Çfarë keni pritur? Dikush, për arsye se ka patur shumë zëra në Lidhjen Demokratike të Kosovës, shumë zëra që kanë kundërshtuar ata të cilët kanë qenë jashtë, për shembull nga shoqëria civile ose nga media të cilët kanë komentuar zhvillimin. Madje ka patur një komunikat, nëse ju kujtohet, një komunikat shumë ashpër edhe çfarë duhet bëhet në rast se nuk janë këto emra? Çfarë është dashur të bëjë Lidhja Demokratike e Kosovës? Çfarë është dashur të bëjë Këshilli i Përgjithshëm ose leadershipi i kësaj partie? Po nuk ka, sepse këta gjithë janë në pritje të dhuratave, të posteve të cilë do t'u jep zoti Mustafa. Do thotë, këtu është e keqja, sepse pozitat vendimarrëse publike keq përdoren për luftë brenda partijake. Dhe tash kjo i bën, sepse nëse je afër liderit i cili është me një pozitë ekzekutive atjere, ki gjasa që të kesh edhe sukses. Mirë, po kjo është Po kjo është... Po kur flasim me emra konkret, këtu është problemi. Këtu është problemi, tek emrat konkret. Çfarë është dashur të bëj, cilët emra është dashur të futet, që të ketë një reati? Po spari është dashur t'jenë Arbengashi edhe Vjosa Osmani. Kjo është e pa diskutueshme, sepse kjo vetëm sa e vërteton për herë të dhejt, po e them edhe këtë qasje të përjashtuse edhe akmarse të zoti Mustafa. Pra, ai në faktikisht po jep një kartë, një gjoker edhe gjithë kundërshtarëve ti politik. Por kjo është e pa, shiko, mirë, po kjo nuk mund pritet, sepse njëjtë si që sol në kuvendin e LDK-s, ku i përjashtoj edhe degët e diasporës e kështu me radhë, njëjta do të cilët është pritur se do të cilët edhe në këtë mënyrë, edhe që do të cilët edhe në vazhdimsi. Pra, zoti Mustafa është duke dashur që t'ju jep një leksion edhe brenda partisë që të gjithë ata që ngriten kundër tij, që e kundërshtojnë, do të psojnë, do të largohen edhe nuk do të kenë as mundësi më që të kenë një ngritje, një rritje brenda partisë. Ky është leksioni i hapur publik që zoti Mustafa. Nuk e bëri përshtypje shembull mungesa e Sabri Hamitit tek pozita e nënkryetarit, për Sabri Hamitin dhe fuqinë e tij është folur shumë brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, mbase ashtu siç flitet tani më për fuqinë e zotit Veliu. Po vetëm klani Hamitovitëve, siç quhet, ka një lloj rënje edhe posaçërisht në pushtetin e tyre në Prishtinë, në Dardani edhe në disa deg tjera, kështu që unë po besoj se edhe ky është një reflektim i mungesës së pushtetit të zotit Hamiti në krahasim me disa personazhe të reja, ku është Tazam Agim Veliu, i cili është bërë absolutisht njëri i dytë apo i tretë. Çfarë do bënit ju, zoti Zogaj, në fakt si do e parashihnit situatën ose si do e konstruonit kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës ose pozitat e nënkryetarëve, kush mungon aty? Po, si do ishte më mirë? Po, fillimisht nëse kjo është tash e lehtë të faturohet në kurrizën e zotit Mustafa, po të humbësh 3 palë zgjedhje rresht dhe të bësh një koalicion me atë akrobacionin politik të tij, me atë qetësinë e tij, ndërkohë që veprimet nuk ishin bashkë të qeta, ta bësh gjithë këtë rutinë politike, nuk besoj që mund të prodhosh diçka tjetër. Pra, zoti Mustafa ka ardhur me një problematik në këtë. Le të flasim konkretisht. Jo, por ne nuk mund të flasim për kryesinë e degraduar tash, ndërkohë që kishim një kuvend para pak javësh që ishte i degraduar. Ju shihni këtë produkt të një... Pa diskutim është produkt i një vote që ju dha, pa kontestueshme, madje edhe diskutueshme tek një pjesë e shoqërisë civile, një vote që ju dha zoti Mustafa në kuvend të LDK-s. Dhe ne nuk mund të prisim që tash kuvendi shkojë ashtu si shkojë, ndërkohë që kryesia do të na del diçka tjetër. Nuk mund të prisim që ta shohim në kryesi ta zëm zonën Ngërvalla. Aja nuk u las të futej brenda në objektin ku mbaj kuvendi. Pra, kjo është zoti Mustafa ka bërë veprimin që 5 vite i ka bërë gjitha këto veprime në lidhje me partinë dhe në lidhje me qeverinë. Dhe pa diskutim që mund ta kemi një kryesi partie e cila është madje shkputur nga... Vetëm mos ta bëjmë një krahasim zonës Ngërvalla me zonën Vjosa Osmani ose me tjetër, për arsye se ta tjerë janë të votuar dhe kanë goxha vota.
Po flas pjesë, me portretizu kuvendin e LDK-s. Se sigurisht që zonja Osmani ka, do thotë, është deputete ma votuar në Kosovë grua, dhe injorimi i saj, për shkak që ai ishte kundër koalicionit me PDK-n, ishte kundra vetë zotit Mustafa, unë besoj që mas shumtje dëmton vetë LDK-n. Por, zotin Mustafa, por pra po flasim që LDK ka një elektorat konservator dhe me gjas, zotin Mustafa është këshilluar nga dikush që edhe nëse bën këto veprime, nuk do dëmtojë në një palë zgjedhje që do të vinë tutje. Ta zëm, LDK ka këtë përvojën e fraksioneve dhe dështimit të tyre. Nga viti 2000, kur zoti Bukushi ka dalur nga LDK-ja, ose ka formuar një parti të re në atë kohë, me zonin Tahiri, pastaj listën Rugova dhe tash, LDD-ja ka një histori të fraksioneve cilat kanë dështuar dhe besoj që... se po parashef fraksionet dhe tani. Unë nuk e di... Nuk i kemi nas një organ të partisë, zotin Gashi, zonën Vjosa Osmani, nuk e kemi në kryesi emnin e zotit Zemaj, që në fakt u përfol që mund të jetë pjesë e kryesisë. Cila është lidhja në mes të partisë dhe zonës Osmani, në mes LDK-s dhe zonës Osmani. Nuk ka më shkputur. Cila është lidhja mes Arben Gashit dhe LDK-s. Sepse partia nënkupton... nuk është e kryesisë. Jo, është e Këshillit Përgjithshëm, po si e votuan Këshilli i Përgjithshëm, si është votu Këshilli i Përgjithshëm, si votoi antarët e kuvendit në LDK. Pra ka një shkputje në kontinuitet të zonës Osmani me LDK-n. Aja mund të qëndroj dhe mund thotë se shikoni se ne jemi LDK dhe do të qëndrojmë LDK, mirë po kur je kundra kryetarit. A mund të bëj betejën për brenda? Jo, s'ka si ta bëj betejën për brenda. A mund të bëj betejën për brenda zonja Osmani, këta zërat, po themi që janë... Po vetëm nëse vjen deri të ndonjë krizë brenda qeverisë apo brenda LDK-s dhe atëherë këta të synojnë të shfrytëzojnë atë moment. Mirë, po për ndryshë nëse shkon kështu siç është duke shkuar, atëherë nuk ka ndonjë mundësi, veçanërisht kur zoti Mustafa edhe tash është ndru me një faktor të rëndësishëm edhe rajonal, për arsye se shpesh te ne vlerësimi apo legjitimimi më i madh për një lider vjen nga jashtë, edhe gjitha ajo pritje që i bë zoti Mustafa nga kancelarja Merkel, natyrisht se i ka dhënë edhe PN brenda Kosovës, kështu që mendoj se aktualisht të gjithë kundërshtarët e zotit Mustafa kanë të pamundur që ta luftojnë atë, pos nëse eventualisht vjen ndonjë krizë e brendshme ose në raport me Partinë Demokratike të Kosovës, me ndonjë Zanzibar i ri apo kështu me radhë, eventualisht po them, mirë po kjo, por zonja Osmani me një intervistë të ju po më duket thatë që ajo do të qëndroj brenda LDK-s edhe për një kohë gjatë dhe se do të bëj luftën për brenda, mirë po kjo do të jetë jashtëzakonisht e vështirë, sepse në fakt tash zoti Mustafa do të kemi edhe një problem do të fuqizohet. Po, e kemi te këta zërat që të kanë kundërshtuar. Kemi edhe një problem shumë serioz, që nuk kanë qenë të unifikuar. Absolutisht. Nuk kanë qenë të unifikuar, pra zëri i zonës Osmani, zotit Zemaj, zotit Gashi, dhe pjesës tjetër që nuk ka votuar koalicione me Partinë Demokratike të Kosovës. Po një përqindje më madhe e komforit të zotit Mustafa ka ardhur pikërisht nga ky fakt, sepse ai ka qenë shumë i sigurt se pa një unifikim të plot, ky grup nuk mund të shndrohet në kërcënim për ta. Domethënë ai nuk ka pas absolutisht asnjë frikë edhe ai ka qenë 100% i bindur se në fakt nuk do të mund të dëmtohet nga ky grup, sepse ndoshta edhe ka llogaritur se me ndonjë post mund të josh apo me ndonjë premtim tjetër, por çështja është se pa u shndru me një grup të veçantë, siç ka qenë Tazam brenda Partisë Socialiste në Shqipëri, grupi i Ilirmetës, i cili vërtet ka qenë një... Cili me gjitha ato desh dalë, jo e lësëri. Absolutisht, por edhe kur ka qenë brenda, ata kanë qenë jashtëzakonisht të fuqishëm, mirë po edhe nëse nuk dalin haptas kundër zotin Mustafa, nuk do të mund të shndrohen me një faktor edhe nuk do të jenë kërcënim për të. Mirë, çfarë të bëjmë për ta përmbyllur LDK-n, do flasim edhe për AHK-n, ka patur edhe atje, çfarë të bëjmë, dalin nga partia, krijojmë parti të re. Jo, absolutisht, sepse është pa që do të jetë jashtëzakonisht vështirë edhe e pamundur që të ketë një opcion afatgjatë si një paralelizëm me LDK-n, por po them ata tash vetëm duhet
që të presin ndonjë krizë eventuale në mënyrë që ta sulmojnë zotin Mustafa. Jo, në fakt mund ta përdojnë krizën. Nëse janë 8 deputet brenda LDK-s që janë në këtë koalicionin aktual, PDK-LDK, e kanë mundësinë ideale që tash përmes mosvotimit gjykatës speciale ta krijojnë një krizë në koalicionin PDK-LDK dhe vendi domosdoshmërisht të shkojnë në zgjedhje dhe sigurisht që kjo mund të jetë një farë loje politike që nuk dihet shumë se si do të përfundoj, mirë po e kanë një mundësi që në mënyrë goxha interesante do ta rrezonin autoritetin e zotit Mustafa edhe nëse ai është krijuar edhe me vizitën e fundit dhe me konshmohet fuqia e këtyre. Po, sigurisht është vota, e keni parë në kuvend javën që shkoj, ose para 10 dite, që ishin 3 vota të munguara nga ana e PDK-s në këtë rast, që të mos kaloj gjykata speciale. Dhe në këtë rast, nëse don ky grupi i cili është i pa unifikuar, nëse do të ketë një hakmarrje edhe për shkak të koalicionit, edhe për shkak të vetë zotit Mustafa, mund ta bënte një veprim të tillë, e i cili veprim do të çonte vendin në zgjedhje, dhe nëse vota e zonës Osmani është votë për të dhe jo përmes LDK-s, pra aja prap do ta merrte një mbështetje nga elektorati dhe do të ishte fuqia e konfirmuar tashmë që zonja Osmani nuk është që ka elektorat vetëm pse është pjesë e LDK-s, mirë po zonja Osmani ka elektorat sepse përfaqëson disa vlera për një pjesë të qytetarëve të Kosovës, cilën do duhet ta votojnë. Vota kundër gjykatës speciale nuk është votë kundër Isa Mustafës, por është votë edhe kundër ambasadës amerikane, kundër ambasadës gjermane, do thotë. Nuk besoj se zonja Osmani do futet me një lojë të tillë. Absolutisht. Do shta dikush tjetër, po, jo edhe zonja Osmani. Kaq e konsumuan pjesën për lidhjen demokratike të Kosovës, për lidhjen demokratike do flasim më tutje gjatë javës në Infomagazin. Në AK pati zgjedhim, zoti Haradina rikonfirmohet, po shoh një buzëqeshje te ju, pse nuk ju ka befasuar fare, që do fitoj zoti Haradina pa patur kundër kandidat? Jo, më bani përshtypje kjo. Të paktën prej vitit 2005 ka pas lider politik në shqiptar që në momentin ku kanë humbur zgjedhjet kanë dhënë dorëheqje. Ne kemi zotin Nano në Shqipëri, e kemi zotin Surroj në Kosovë, e kemi zotin Berisha në 2013, dhe kemi lider politik në Kosovë që humbin zgjedhje në vazhdimsi dhe pas atyre zgjedhjeve, pas dështimeve për të bërë koalicione të ndryshme politike për ta mos e përfshirë PDK në qeveri, dalin me idenë që ne duhet të reformohemi. Dhe si të reformohemi? Gjithçka mund të reformohet pos meje. Dhe si mund ta kemi një Kjo është logjika e zotit Haradine? Po, kjo është logjika e zotit Haradina, i cili ka thënë që ne i morëm disa mësime, i morëm disa psime dhe ne do ta fillojmë ta reformojmë partinë. Mirë po, reformimi i partisë në një farë mënyre ka ndodhur me AK-n jashta vëllezërve Haradinaj. E siç e thash me LDK-n, edhe me AK-n, sikurse është me PDK-n, sikurse është me nismen, sikurse mund ta diskutojmë edhe vetëvendosjen, janë parti primitive të organizimit. Pra, zoti Haradinaj... A është problematik vetëm elementin se askush nuk guxoi në AK ta sfidoj zotin Haradinaj ose nuk deshi ose jo, unë besoj që ka pasur një logjik qeverisë në AK që pas zotin Haradinaj ne nuk mund të marrim as 7% ose 8%. Mirë po kjo ka ardhur për shkak të mendësisë së vizionit të ngushtë të zotit Haradinaj. Sepse një lider politik i hap horizontet partisë, i hap horizontet njerëzve. Mendoni se ka patur dikush kush ka mundur ta sfidojë zotin Haradinaj brenda AK-s? Sigurisht, është zoti Gjini, i cili mund ta ketë udhëhequr AK-n pas një problem. Zoti Gjini nuk u bë pjesë e kuvendit Kosovës, nuk arriti të fitojë vota për Subas sepse ishte i angazhuar skajshmërisht në debate publike, për të cilat jo çdo herë i fitonte dhe jo çdo herë elektorati jep votën për shkak se dikun e shen në gjitha debatet e mundshme televizive. Zoti Muhaxhiri që dikush ka mundur ta sfidojë zotin Haradinaj? Vetëm nëse zoti Haradinaj do t'ja jepte lejen për një gjatë tillë. Po kjo është sepse ndryshe po ne duket kështu paradoksale, po nuk është jo, brenda AK-s ekziston një klimë e tillë e cila është Haradinaj centrike, kështu është krejtësisht sillet rreth
zotit Haradinaj edhe në fakt edhe pjesëtarët e AK-s krenohen me këtë që është boshti kryesor edhe është realisht AK-ja identifikohet me zotin Haradinaj, gjë që nuk është mirë as për zotin Haradinaj as për AK-n, sepse kjo tregon se nuk ka një zhvillim normal edhe nuk ka mundësi për një lëvizje normale, edhe kjo mirë po ky element nuk është pjesë e subjekteve tjera politike. Na thamë Kurti me vetëm. Absolutisht, asnjë nisma me zotin Limaj, absolutisht, po këto janë gjitha parti ekstremisht lideriste, ku çdo gjë varet për liderit, edhe në të mirë edhe në të keqe, sepse shikon, nëse fiton partia, nëse ka sukses, atëherë okay, në rregull është le të identifikohet, por nëse humbin komuna, nëse largohen njerëz dhe prapë se prapë ai lider dëshirohet që të identifikohet me atë parti, atëherë diçka nuk është një nëmpyetje, nëse a nuk keni parë në fakt reforma ose elemente që të çojnë të mendosh në reformë brenda AK-s, thëmë së fundmi, lëvizjet që i ka bërë zoti Gjini me kthimin e tij në Gjakov për të kandiduar, për të paralajmëruar kandidaturën, atje pastaj ka patur edhe lëvizje tjera, zoti Ramadani, më nuk e kemi në pozitën e sekretarit përgjithshëm, e kemi vetëm si këshilltar. Mirë po këto janë krejtësisht ndryshimi tek degët e Prishtinës. Por unë mendoj se elementi kryesor është që edhe një figurë tjetër t'i afrohet pak zotit Haradinaj në leadership, sepse është zoti Haradinaj janë ja 20 vendet lira, pastaj 21, 22 e kështu me radhë. Kjo i bën keq edhe atij, do të thotë vetë zoti Haradinaj është dashur që ta rrit potencën e zotit Gjini apo të ndonjë tjetër në mënyrë që të ketë edhe ndonjë bashkëpunëtor në leadership. Kështu si është tash, zoti Gjini mund kthehet në Gjakov, mirë po nuk është ndonjë risi e madhe, sepse ai ka qenë pothuajse aty, do thotë nuk ka një risi në leadership edhe në qasjen e udhëheqjes së AK-s. Ky është problemi, edhe çdo gjë varet nga zoti Haradinaj, nuk kemi as më të voglën kritik ndaj zotit Haradinaj, edhe kur ai ndonjëherë ka gabim, edhe kur ndoshta bën gjeste. Kemi një zë ndryshe të zotit Ramadani së fundmi, nëse e keni vërejtur në shkrimet e tij. Unë besoj që zoti Ramadani ka zgjedhur që të fillojë një lloj distancimi me AK-n, se sa ndonjë risi që potencialisht mund të konsiderohet sikur marrje e pushtetit pas disa kohë brenda aleancës. Nuk ka të bëjë kështu me reformat, po ajo çfarë aleanca është dashur ta ketë parasysh që nuk mund. Ju po shihni një tërheqje nga politika të zotit. Një pjesës po, e Besnik Tahirit, e Burim Ramadanit, e një pjesë, edhe zoti Gjini besoj që nuk është që do të jetë aq aktiv sa ka qenë për një periudhë. Pra nuk mund të kuptohet sepse njëjtën gjë kemi pas me zotin Thaçi, ka humbur 4 palë zgjedhje nga viti 2000 deri në vitin 2004, 2007 i ka fituar zgjedhjet dhe nuk e ka diskutuar askush se a do duhet të qëndronte zoti Thaçi në krye të partisë. Pra, ka humbur zgjedhjet dhe zoti Mustafa dhe nuk e ka kontestuar askush. Pajtoni se tani ka një situatë ndryshe në Partinë Demokratike të Kosovës. Ka humbur zgjedhjet, ta them edhe këtë, ka humbur zgjedhjet dhe lëvizja vetëvendosje dhe nuk kemi parë që një farë lloj analize sepse vetëvendosja nuk ka marrë vota më shumë ose se ka dyfishuar votën nga viti 2010. Pra, nuk ka diskutim për leadershipin, ka diskutim për Kemi tek leadershipin, një ndërhyrje, se për arsye se e përmendët Partinë Demokratike të Kosovës. Mendoni se për herë të parë ekziston një situatë kur zoti Thaçi i është ofruar me ndikim dikush kur po i referohem se Kadri Veseli? Ka një tendencë, po sepse kanë ndryshuar dhe kanë luajtur edhe me emrime, pra zëvendës kryetar nga nën kryetaret në zëvendës kryetar, pra është dashur të bëhet kjo lëvizje që të perceptohet dhe në publik që zoti Veseli është i fuqishëm brenda PDK-s. Unë nuk besoj në një rast ku zoti Thaçi do të bëj ta zëm president në vitin 2016, po të shkohet në zgjedhjet PDK-ja pa diskutim që mungesa e zotit Thaçi do reflektoj negativisht, sepse zoti Veseli nuk është që është konsoliduar si lider i PDK-s. Po a shihni aspiratën e zotit Veseli, a shihni pak a shumë të ndarën dy krah zotin Thaçi dhe zotin Veseli? Ndoshta është një tendencë që të krijohet kjo farë idea që aty ka një farë lloj ndarje, por nuk e besoj shumë që ka një ndarje brenda këtyre dy figurave politike. Pra edhe për më tepër ardha e zotit Veseli në krye të PDK-s nuk është as reformim, nuk është as reflektim për votën që ka në
ose se kanë, pra nuk është as reflektim mbi udhëheqjen që zoti tha që i ka bërë partisë pas 16 viteve, nuk është një farë lloj vazhdimësie me anëna të ndryshëm, po me logjikë të njëjtë funksionimit, edhe për faktin që është thënë nga eksponent të lartë të PDK-s që zoti Veseli ka qenë thuajse afër PDK-s me vitet tona, edhe kjo është dëshmuar edhe në fund kur është inkuadruar. Tek Partia Demokratike e Kosovës, tek ideja e liderit fuqis pa diskutueshme, që është edhe në subjekte tjera politike, mbase hiç lëvizjen vetëvendosje, ku ka patur një rokad, po e quaj, por ndikimi i zotit Kurti vazhdon të jetë i pa diskutueshëm tek zoti Thaçi dhe qasja e zotit Veseli, zëvendës kryetarit, dhe pozicioni ti të fortë, sidomos tani më kur është gjykata speciale në pyetje. Po, zoti Veseli ka pas ndikim të madh në PDK edhe kur nuk ka qenë antar i partisë, edhe për këtë arsye edhe ende ka, edhe për këtë arsye edhe zoti Thaçi është shumë i kujdesshëm në raport me zotin Veseli, sepse për dallim nga kundërshtarët tjerë në këtë rast zoti Thaçi betejë mund të jetë pak më e vështirë për zotin Thaçi, sepse nuk është sikur ta zëmë zoti Limaj apo zoti Krasniqi, i cilët mund të largohen edhe pastaj mund të kompenzohet largimi i tyre edhe në vota, mirë po edhe me njerëz të ri. Zoti Veseli është një person i cili e ka në plan që të etablohet brenda PDK-s dhe zoti Thaçi nuk mund ta kundërshtoj aq lehtë, do thotë një gjatë tillë. Tash ideja është se mbase të dytë janë të vetëdijshëm se nëse hyjnë me një konflikt hapun do të jetë keq për të dytë, do thotë edhe për zotin Veseli. Shihni ndonjë konflikt ndërmjet tyre? Po tash duke pas parasysh mentalitetin politik kosovar edhe mund të ndodhë, sepse në fakt kemi pas raste kur ta zëm zoti Daci me zotin Sejdio kanë hyrë në betejë, edhe pse ka qenë i qartë se të dytë do dalin humbë, siç edhe janë aktualisht, mirë po në fakt kjo mund të ndodhë, por mbase te zoti Thaçi është pak më ndryshe, sepse edhe zoti Thaçi e din se zoti Veseli ka ndikim brenda partisë, brenda strukturave, por edhe zoti Veseli e din se zoti Thaçi është një politikan i cili e ka edhe përkrahje ndërkombëtare, edhe është një politikan i cili nuk mund të largohet aq lehtë nga skena, nëse eventualisht vjen deri te një plan i tillë, por po them, unë mendoj se në këtë rast do të kemi një betejë të heshtun edhe shumë të kujdesshme. Pra të dy këta politikanë do të janë të vetëdijshëm për fuqinë e njëri tjetrit, edhe pse natyrisht të dy kanë ambicie për Po, për vetëvendosje kemi folur më shumë, për dua ta shkëputj këtë debat për të futur një informacion që i dominoi pak a shumë mediat online, një deklarat e zëvendës prokurorit për krime lufte në Serbi, Bruno Vekarić, që i referohet mu luftës së ushtrisë ligjëtare të Kosovës. Tani kur më jemi një situatë para themelimit të gjykatës speciale. Kjo deklarat daton 1 vjet më herët, por është sjellur përsëri. Dhe aty zoti Vekarić flet edhe për Tahir Zemajn, kur i referohet se ka një dëshmi 200 faqe që e ka krijuar kundër ushtrisë ligjëtare të Kosovës, diçka që është mohuar nga deputeti Armend Zemaj, bashkëfamiljar pra i Tahir Zemajt. Kur flasim për një situatë të tillë, le të ndjekim deklarimin se çfarë u tha nëpërmjet kësaj kronike për të marrë edhe komentet përfundimtare nga Petrit, Zogaj dhe Artan Muhaxhiri. Razradili pitanje budućeg gerilskog rata. Në këtë emision që u transmetua në TV Happy të Serbisë, u fol për krimet e luftës në Kosovë. Me këtë rast u tha që Beogradi nuk ka ditur të bëjë bashkë në një vend të gjitha dëshmitë për ato që sipas të ftuarve u kanë ndodhur serbëve. Si shembull për këtë, në Qirilica u përmend dëshmia e Tahir Zemajt për investigues të OKB-s në Kosovë, e cila nuk është futur në asnjë lëndë të Tribunalit të Hagës. Istražitelju umnika. Ai ka bërë deklarata në 200 faqe për hetuesit e UNMIK-ut, por nga UNMIK-ut e Tribunali Hagos këto nuk kanë mbritur. Ne nuk e kemi ato, por e dim se kjo ka ndodhur. Zemaj sipas Vekarićit ishte lider i Farkut, të cilin ushtri nuk e donte UÇK-ja. Në fakt të dyja këto organizime sipas tij bënin luftë në mesvete për primat politik në Kosovë. Tahir Zemaj je lider, ovi su svi
Tahir Zema ishte lider, këta tjerët në ato momente ishin kurkushi. Atë e vrasin dhe 8 antarë tjerë të kryesisë së Farkut dhe e marrin pushtetin faktik, ndërsa që ai ishte gati t'i akuzoj t'i dërgojë në Hagë për shkak se kishin bërë krime. Mysafirët e misionit thanë që sikur faktet e ishin mbledhur me një sistem unik shtetëror të Serbisë, atëherë shumë akuza për krime lufte në Kosovë do të argumentoheshin dhe nuk do të ndodhte që tribunali të lirojë Ramush Haradinajn dhe të akuzuarit tjerë si të pafajshëm në mungesë të dëshmive. A kad je u pitanju Hag, treba da izvrši pritisak na sud na sve načine. Muhaxhiri? Unë kam dilema shumë të mëdha për Bruno Vekarit, sepse edhe vetë shtypi opozitar në Beograd e ka akuzu shumë rënd, posaçërisht për një dëshmitar të mbrojtur të rastit të Suarekës, të cilin Vekarit ja ka lërgu atë mbrojtjen institucionale, kështu që ky nuk mund të merret si një person i lufte speciale. Besueshëm, absolutisht po. Zoti Zogaj? Nominalisht ka pasur dy emra gjatë luftës në Kosovë dhe ka pasur Farku që është thënë që ka ekzistuar në Shqipëri dhe vetë zoti Zemaj dhe UÇK-ja. Ka pasur një farë lloj konflikti politik në të asaj kohe, mirë po ndyshoj shumë sepse në këtë kohë është sjellur ky informat, do thotë kjo informacion pse është riaktualizuar, pra pikërisht për faktin që ndoshta po tenton që atmosferën brenda kuvendit të Kosovës në lidhje me gjykatën speciale ta ndezë më tej dhe potencialisht koalicionin aktual PDK-LDK ta luhas nga pozita aktuale që është. Këto ishin mendimet përfundimtare, nuk do jap më koment, faleminderit shumë që ishit pjesë Info Magazinës. Shkputemi me lajme që kanë të bëjnë me kryeqytetin. Kolovica do ketë ndriçim për këtë, është kujdesur komuna e Prishtinës. Iliri Pireva në sjell kronikën. Më nuk do të kemë probleme me terrin. Banorët e rrugës Ismet Aslani në lagjen Kolovica nga e hëna do ta kenë natën e ndriçuar. Për këtë u përkujdes komuna e Prishtinës, e cila nisi vendosjen e ndriçimit publik. E për të parë se si po kryen punimet në zgjerimin e ndriçimit publik, doli në terrenën kryetari i komunës së Prishtinës Artan bashkë me drejtorin e shërbimeve publike Ardian Gashi. Sipas Gashit, këtë vit do të ndriçohen rreth 35.5 kilometra të rrugëve të Prishtinës. Ideja është çdo vit të zgjerohet zgjerimi, po kostoja e ndriçimit të mbetet e njëjtë, prandaj po shkohet edhe me modernizim, do të thotë prej kalimit prej neon dhe freon dritave në dritat e teknologjisë së re LED. Kjo është një pjesë që mos thojmë që vetëm po ndriçohet, po është edhe ka aspekti sigurisë, është një plus për Prishtinës. Por ndriçim nuk do të ketë vetëm kryeqyteti. Sigurime të mëdha do të gëzojnë edhe disa fshatra. Për fazën e parë janë përfshime fshatrat fshati Përgovcini, është Bardhosh pjesa e dytë afër xhamisë që është në pjesën, është Leban, fshati Shashkovc, dhe është një pjesë vazhdimi i Ajvalis. Zgjerimi i ndriçimit të hapësirave publike i gëzoi edhe banorët e këtushëm. S'kemi pas drita kur. Është problem sa dush, me nxon sa shkollës. Tani edhe çet rrin shumë kësaj unë edhe. Notën, boll probleme kemi pas. Është me amërzyer të pëmdy këtë pengjesin që tash edhe po pështrim. Megjithatë, zyrtarët komunal shprehen shqetësimin e tyre që dikush qëllimisht po i dëmton llambat e rrugës B dhe parkut Taukbashqe. Vjojmë lajmet ndërkombëtare, Greqia i tha jo kreditorëve, i tha jo kërkesave të Bashkimit Evropian për sa i takon çështjes së borxheve. Me këtë ka arritur edhe një zemrim të madh, sidomos te kancelarja gjermane Angela Merkel pas marrjes së rezultatit të referendumit. Arbresha Shpati. Grekët vendosen. 61.3% e atyre që votuan në referendumin në një ditë më parë u thanë jo kushteve të reja të kreditorëve ndërkombëtar. Ata që e donin një gjë të tillë dolën më njëherë në rrugë për të festuar sapo u bën të ditura rezultatet. Përkundër gëzimit, shumë prej tyre nuk dinë se çfarë do sjellë e ardhmja, megjithse janë optimist. Nuk e di se çfarë do ndodh me vendin tim nesër, por shpresoj që pale të merren vesh. Nuk ka para, por dal nga dal do bëhet mirë. Kësi lloj gëzimi përjetoi edhe kryeministri grek Alexis Tsipras.
A I përgëzoj votuesit refuzues për guximin e shfaqur. Tsipras i siguroi ata se Athina më njëherë do të kërkoj vazhdimin e negociatave me autoritetet në Bruksel, por mbi mandatin e fituar nga populli. Megjithatë, dikush e pagoi me post referendumin. Ministri i Financave Yanis Varoufakis ka dhënë dorëheqje nga pozita, duke thënë se nuk pranon të nënçmohet nga kolegët evropian që larguan nga tavolinat e bisedimeve. Vullneti i grekëve i shpallur nëpërmjet referendumit nuk u pëlqeu evropianëve. Bile shefi i Eurogrupit rezultatin e quajti për keqardhje. Ndërkohë që evropianët do të mblidhen të martën për të diskutuar këtë çështje, zyrtarët të BE-s thanë se presin një propozim të ri prej grekëve. Ngjashëm citohet të ketë deklaruar edhe kancelarja gjermane Angela Merkel gjatë një bisede telefonike me shefin ekzekutivit të Greqisë. E mundësia që shteti helen të dalë nga zona euros ndikoi në rënien e tregjeve financiare globale. Dhe ky është fundi i edicionit sotëm të Infomagazinës. Për informacione tjera klikoni klankosova.tv. Ne takohemi nesër. Mirëmbëjtje deri atëherë. Ky emision mundsohet nga Vala.